Nga shkarkimi i metës e i bashës, tek përjashtimi sa liberishës dhe rëzimi Ramës nga pushteti, Kreshnik spahiu i thotë gjitha, qfar po thurin 4 politikanët e njohur shqiptar. I shkreu i aleancës kuqezi, Kreshnik spahiu shprehet se gjithë situata në politikën në Shqipëri është një telenovel. Spahiu shruan se 4 aktorët kryesor, Berisha, Meta, Basha dhe Rama, po përdorin shqiptarët të cilët, po i pranojnë që është film. Kreshnik spahiu shkruan. Bëjnë loj si kur shkarkuan Metën, por a i ngeli president. Bëjnë loj si kur priashtuan Berishën, por a i ngeli deputet. Bëjnë loj si kur shkarkojnë Bashën, por a i ngelet kryetar. Bëjnë loj si kur rëzojnë Ramën, por a i ngelet kryeministër. Telenovel me 4 aktor dhe 4 milion spektator, që se pranojnë që është film, por për loten në gjithdo seri nga aktrimi tyre dhe skenari perfekt për turmat.